Horoskopi ditor, data 11 korik 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Bëni subscribe në Publialp. Dashi, do të keni një ditë entuziazmuar në lidhje me raporte të ndërpersonale. Do të shikoni shumë raporte të cilat i keni me familjen tuaj për të patur më shumë objektiva të realizuara së bashku. Demi, ju do të identifikoheni si personi fuqishëm në komunitetin tuaj. Kur lagja kërcënohet nga problematika të ndryshme, jeni juaj i cili asiston dhe merrni këtë mundësi për të takuar njerëz me përgjegjësi të lartë. Binjakët, thuhet se investimi i parave do të ketë një propozim shumë të mirë në pranimin e ofertës nga një punë e cila do të jetë me të ardhurat tuaja. Disa njerëz do të mendojnë se jeni duke ndërmarrë një lojë tepër të rrezikshme. Ju jeni shumë i qetë me veprimet tuaja. Gafordhja, mos keni frikë të vendosni emocionet tuaja në shfaqje. Kur njerëzit të shohin se sa të fuqishëm ndiheni në një çështje, do të marrin në konsideratë shqetësimet tuaja. Gatishmëria juaj për të ndihmuar të tjerët është në kohën e nevojës për të krijuar një sistem të fortë mbështetjeje. Luani, të rriquni në një vend privat ku mund të dëgjoni veten duke menduar. Kohët e fundit i keni shtypur emocionet tuaja dhe kjo do të jetë mosgatishmëri për të u përballur me të vërtetën e një situate. Virgjërisha, disa miq janë të afërt dhe më shumë se familja. Nëse keni nevojë për ndonjë mbështetje morale, kthehuni tek personi i dashur i cili gjithmonë ka admiruar aftësinë tuaj kreative. Peshorja, vullneti juaj për të marrë përgjegjësinë për të gjithë grupin është i admirueshëm. Njerëzit do të shkojnë më tej thjesht sepse ju do t'i mbroni interesat e tyre. Dilni nga rruga dhe lejojeni secilin anëtar të stafit të ushtrojë talentin. Akrepi, ndjekja e një udhëtimi në det, liqen apo lum do të jetë një mundësi tepër e mirë. Jeni gati për të eksploruar pamje të reja. Vizita e një vendi që ju ka mëgjepsur që nga fëmijëria do të jetë shumë e mirë. Ndërsa për shigjetarin planifikohet kalimi një transformimi i cili do të jetë për një procesi shumë të gjatë emocional dhe do të duhet kohë të mësojeni për ndryshimet që keni përjetuar në jetën tuaj. Britsjapi, do të ketë një shtojtës të fuqishme për mikun tuaj më të mirë apo partnerin romantik i cili nuk mund të thyet. Ju kur nuk do të braktisi njëri tjetrin, vazhdoni të ofroni mbështetjen dhe supportin gjysmë tuaj të palëkundur. Ujori, kur të ndiheni dukeni mirë sepse në fakt do t'jeni deri diku situatat me presionet që keni në jetën tuaj dhe duke si rutinore. Por, tërhiqeni në vëmendjen e dikujt që ka karakteristikat tuaja, ndoshta edhe atraktive më shumë. Ndërsa për peshqit thuhet se ndjenjat janë ndaj një të riu i cili do të nxisi të bëjë një sakrificë të madhe në emër të tyre, mund të ndihmoni me një fond mësimesh apo për gjithçka tjetër që mund të kenë nevojë.